Avungati? Jemi gati, ha? Ndjesia e parë që nda takimi zyrtar me presidentin dhe çfarë date propozuat zonja Kremar? Dua të theksoj që për Lëvizje Socialiste për Integrim, zgjedhjet duhet të ishin bërë që para 2 vjetëve. Jemi shumë vonë, nuk mendoj që është çështje date, është çështja e dhënjes shqiptarëve të drejtën për të zgjedhur të lirë, për të pasur zgjedhje të lirave të ndershme dhe për t'u dhënë shanse dhe mundësi shqiptarëve që një orë më përpara të jenë anëtarë të Bashkimit Evropian. I bëm të qartë presidentit që Lëvizja Socialiste për Integrim do të zbatojë çdo vendim dhe dekret të presidentit që është kushtetues dhe do të marrë pjesë në çdo proces zgjedhor ku i cili do t'ju garantoj shqiptarëve qeverisjen e ardhshme, atë qeveri europiane për cilën kanë aspiruar prej shumë kohësh. Zonja Kremalli, diskutuat çështën e fjalës me presidentin veç datës së zgjedhjeve? Unë mendoj që sot takimi ishte vetëm për datën e zgjedhjeve dhe për aq kohë sa ne menduam që ishte domosdoshme. Mendoj që gjë më të rëndësishme se sa t'ju japë shqiptarëve një datë, e cila do të ishte një gjë që shqiptarët po e presin prej kohësh, është ajo që thash dhe pak më përpara. Shqiptarët duhet të kishin bërë zgjedhjet 2 vjet më përpara, por megjithatë, çdo detaj i vogël që mund thotë çbërje sotme apo çbërje nesërme është vetëm vonesë dhe është totalësh me hallet e shqiptarëve. Unë mendoj që një datë e zgjedhjeve do të krijonte mundësinë e zhvillimit dhe të lëvizjes së gjërave. Është ajo që kemi thënë dhe që themi gjithmonë. Sot situata ekonomike në Shqipëri, mungesa e mundësisë për të rinë dhe të rejat për të punësuar. Ka me qindra dhe mijëra student të cilët po lën shkollat, po lën studimet dhe po largohen për shkak të varfërisë. Mjekët dhe infermierët të cilët janë në kushte të tmerrshme në spital, sepse qeverisë tonë nuk i leverdis të shkurtoj administratën dhe kabinetin e kryeministrit dhe të shtoj numrin e infermierëve, të mjekëve apo dhe të sanitarëve në spital për të shërbyer të smurve, janë disa gjëra të cilat sa më shpejt bëheshin zgjedhjet, aq më shumë do të përshpejtonte, po themi, zgjidhjen e problemeve. Unë mendoj që zvarritja sa më shumë e këtij procesi do të jetë kosto shumë e madhe për qytetarët shqiptar. Ndërsa për politikën mos u shqetësoni, sa më shumë të zgjasë Këshilli Politik, sa më shumë të zgjasin diskutimet për kodin zgjedhor, sa më shumë të zgjasin teknikalitetet e proceseve të tjera, aq më gjatë do të jenë politikanët në televizione dhe asnjëri nuk do të flasi për më shumë punë për shqiptarët, asnjëri nuk do të flasi për më shumë mundësi për 33-at e shqiptarëve, por do të flasin vetëm për imazhin e tyre. Prandaj, sa më shpejt zgjedhjet, aq më mirë edhe për juve, sepse edhe ju keni nevojë që dëgjoni diçka më shumë, edhe ju keni nevojë për një status gazetari që t'ju garantojnë jo vetëm vendin e punës, por që t'ju garantojnë dhe ditët e pleqërisë. Sepse në fund fundit, të gjithë në çdo vend botës shqiptarët punojnë për të derdhur, njerëzit punojnë për të derdhur kontributet, për të pasur një pension dhe për të pasur një pleqëri të mbarë. Sot asnjëri nga ne nuk ka pleqëri të mbarë. Prandaj me këto kushte që jemi, prandaj ne na duhet një përmbysje një sistemi të kalbur dhe për të ndërtuar një sistem të ri. Unë mendoj që garancia më e madhe është fuqia që kanë shqiptarët për të ndryshuar. Nuk ka garanci më të madhe për çdo parti politike se sa për kraja e qytetarëve. Mos harroni dhe në 92-shin, Partia e Punës kishte Ministrinë e Brendshme me një 25.000 policë, kishte ushtrim me një 400.000 ushtar, por kur erdhi puna, shqiptarët e përmbysën me 80% Partinë e Punës në 92-shin. E vetmja garanci është zemra e çdo kryetari partie, zemra e çdo politikani, zemra e çdo deputeti për të përballur me krimin, për të arrëzuar dhe për të ndërtuar atë sistem vlerash e cila i mungon Shqipërisë. Për të mbyllur me një batutë amerikane për pjesë për propozimin që kishte Shqipëria mbarë lartë në Senat. Unë mendoj që letra e ambasadores Yuri Kim është shumë e domosdoshme për ta lexuar jo vetëm ne, po ne si LSI e kemi lexuar gjithmonë, kemi pasur asnjëherë problem, po për ta lexuar edhe mediat dhe sidomos Partia Socialiste, dua t'ju theksoj që
edhe në sondazhet e Partisë Socialiste, por edhe në të gjitha angazhimet e tjera, Lëvizja Socialiste për Integrim është partia e të rinjve dhe të rejave. Në listat e Lëvizjes Socialiste për Integrim nuk ka pasur ndonjëherë asnjë lloj kandidati problematik që mund të quhet, siç thuhet në atë që është e domosdoshme, por nëse ne do të shkojmë drejt listave të hapura, do të jenë qytetarët ata që do ta vendosin deputetin. Përsëri, kryetarët e partive do të kenë në dorë kandidatët, por Lëvizja Socialiste për Integrim do të ketë një proces komplet tjetër të përzgjedhjes kandidatëve, të cilët do të mësoheni më vonë. Ata mbyllën me një batutë, besoj se jeni dakord me Edi Ramun, i cili ka përjashtuar datën 2 maj si ditë e pashme. Besoj në të pikën e rënë dakord për mos përzgjedhje. Sigurisht ditët e Zotit janë ditët e Zotit, kështu që është një gjë shumë e domosdoshme dhe nuk mendoj që duhet merremi me gjëra kaq vogla. Unë mendoj që të mendojmë se si do bëjmë që t'ju hapim vende të reja pune të rinjve dhe të rejave. Faleminderit dhe juve dhe muaj të mbar edhe sezon të mbar tani, se tani fillon filloi fushata besoj. Besoj se sot është një nga vizitat e mia të rralla në presidencë si kryetare e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Në fakt kryesia e partisë vendosi që duhet vija unë për shkak sepse është një ditë shumë e rëndësishme për të vendosur një datë për zgjidhjen përfundimtare të krizës politike e cila e ka kapur prej 30 vjetësh Shqipërinë. Faleminderit.